Faleminderit për ndërhyrjen dhe çështjet shumë të rëndësishme që shtrove. Po nalem tek problemi i parë. Është absolutisht e vërtet që këtu është bërë manipulim masiv dhe është dokumentuar qartë me mjetet elektronike të votimit. Kjo është 100% e vërtet. Është 100% e drejtë kërkesa jote për të siguruar fshehtësinë e votës. Por të garantoj se në qofë se Edi Rama do jetë në pushtet miku im, këto që ka ndodhë në këto zgjedhje do bëhen dyherë më keq në zgjedhjet e ardhshme. Prandaj, çdo njeri që i thot vetes se ne si shoqëri nuk kemi të ardhme në qofë se zvotojmë si njerëz të lirë, duhet të ngrihem për të hapur këtë shteg. Pse e them unë këtë? Pse e them unë këtë? Ku e bazoj? Në zgjedhjet e vitit 2021, Edi Rama shpërndau në muajin prill vetëm për tërmetin 90 milion euro. Në kohë në llogaritë bankare të mira familjeve Durrës, Laç, Tiranë, Kavaj e të tjerë. Të nesërmen kam deklaruar me një shënim në Facebookun tim që vota vdiq pa hynë kuti. Se me aq para të shpërndarë në mira familje, ti e ndryshon rezultatet zgjedhjeve. E ndryshon rezultatet zgjedhjeve. Ska diskutim. Nuk mund të kesh, nuk do të qenë naiv njeriu. Dhe ta them, dhe tani një shembull i dytë për kërkesën tuaj. U mblodhan para në vitin 2021, në fillim, rasti u kujtohet, në ambasadën amerikane. I mblodhi ambasadorja, forcat politike. Arritën në një marrëveshje. Arritën në një marrëveshje. Çfarë bëri? Erëzoi marrëveshjen. Apo së shumë, erëzoi marrëveshjen. Nuk do të kemi besim ne tek ai. A është i pa besë dhe duhet rëzohet me çdo kusht. E tha, më falë, e tha para dy ditë që ishte në televizion. Tha, qa thonë, tha, prate punë në reformë, sa që thonë, tha. Ata ha do punoj, pas ta e tha do i shojmë ne. Se që janë ato, do me thanë, do i shojmë, do i besim duhe vetë. Ndaj dhe ne nuk mund të kemi iluzion, në qofë se duhet të votojmë, do përballim me këtë njeri të hapim rrugën. E tha jo zonë, këtu ose një qeveri teknike me misionin përgatitje të zgjedhjeve, ose ne do vazhdojmë betejën gjerë në fund kundër ti, por jo ma protesta tjera përveç mosbindjes civile. Dhe ne duhet të jemi të përgatitur. Në qofë se marrim të mision, duhet ta dim se na presim sakrifica, na presim ritorsione, por këto do t'i bëjmë, se ne jemi burrat dhe grat që përmbysëm një sistem që nda me pokat, me ato mundësi dhe njohuri që kishim, Shqiprim e antarësuam në NATO, në Këshillin e Evropës, bëm zgjedhje që ndryshuam pushtetin, pranuam rotacionin, pra. Nuk duhet kemi iluzion se me Edi Ramën mund të ketë zgjedhje. Sfundi e kape shumë bukur. Fole për djem dhe vajza. Të garantoj se një nga, dhe ja u them këtu, një nga kyçet në transishme të suksesit tonë, qoftë në betejë pa kthim me diktaturën, qoftë në betejë pasaj elektorale,
asgjë s'do përcaktoj më shumë se sa aftësia jonë për të aktivizuar dhe motivuar të rritë. Për të aktivizuar dhe motivuar djemë dhe vajzat tonë. Kjo do jetë. Duhet ta kuptojmë këtë. Një demokrat nga Kavaja kam tregu disa herë, po e tregoj dhe këtu. Merdi para 10 ditësh. Unë doktor tha, jam banoj në zonën që vetëm 92-shin pastaj ka fitu e majta. Po çfarë bëra? Mora të gjithë të rritë e zonës. Nga mëngjezi gjerëndarë vetëm me ta. U shtuën numri tyre dhe arritëm në 63% për Partinë Demokratike. Pra e ta vlerësojmë këtë, ta vlerësojmë shumë që të kemi në krah bashkëluftar të ri, të reja. Ato kanë energji, kanë imagjinat, kanë imazh, kanë guxim dhe duhet bëjmë çdo gjë. Së fundi, jeni këshilltar. Këshilltar, atë që po bëjnë deputet në parlament, duhet bëjnë këshilltar në gjithë Shqipëri. Betejë është betejë. Do të kontrollohet në çdo qeliz Rakip Suli. Do kontrollohet në çdo qeliz Rion Veliaj. Nuk do pajtohemi kursesi me refuzimin e tyre. Dhe kjo është më pakta që mund të bëjmë ne të zgjedhurit e qytetarëve. Do të bëjmë gjithçka për mobilizimin e qytetarëve ndaj çdo padrejtësie që bëhet ndaj tyre. Roli këshilltarit sot është i jashtëzakonshëm në betejën tonë pa kthim. Faleminderit.